Ne tapăm câtă, icăse! When the galaxy's attacked by a terrible foe, a true hero needs to find a way to go. To fight against this mysterious threat, to set off on a journey that you'll never forget. You'll need your skill and you'll need your mind as you set off on a mission to find. Școatie! Somewhere below you will fossilize, and the voice of my master can call you to the light. You can see Spectrum. Somewhere below you will fossilize, and the voice fighting in battle to save the galaxy. Pregătiți-vă pentru perpetuare. Dogjëra ju ulin aktivitetin, apo nuk është kështu? Në rregull, le t'i futemi punës. Se lësat përmbajnë koleksionimin teknologjik që janë krijuar kohë më parë. Ata janë një mrekulli e vërtet. Unë kam njohur shumë pilot me aftësi teknike, por ti je i pari që ke kaq shumë guxim për të pilotuar anijen e lashtë. Si e fillim të do shkallosh tek muzeu ime, të dalësh me një vizan, po të tani po na thua që do të shkallosh në më planete, kjo nuk ka fare kuptim! Do të shojmë sa pa kuptim do tjetë kur të aprovojmë. Gina, tashmë mbarova këtu poshtë. Mbarova lidhjen me disa anijes hapsinore dhe piramidës. Më nevojit e tani që të konfirmoj vetëm disa gjërat e tjera. Si urdhëron. Nxito dhe kthehu. Në rregull, i kam programuar kontrollet për të trajtuar sikur që zimet tona, por pushia duhet ta marr këtë gjë sepse mund të na jap një tronditje masive kur të ngrihemi. Mos e vrit mendjen fare. Vetëm aftësitë e tua nuk mjaftojnë, Roland. Do ta përzije këtë me pak guxim. Si mendon për këtë? Thjesht bëj syt 4. Le ta bëjmë këtë. IKZ. Wow! Randos, çfarë është kjo gjë gjeometrike? Ka një forcë jetësore që është vulosur këtu. Ka një fuqi për të shkatruar të gjithë planetet dhe yjet. Legjendat i referohen kësaj si forma përfundimtare. Shpresoj shumë që ta përfundoj misionin tonë pa të.